zdilinta mich pilsteit. Lira eka prori ne sprejen. Katerta treta. Schumazin, katrorbitet. Jetzt die dritte treta, baraspenje. Ast. A. Pes. B. Kater. C. Tret. D. Nje. Richard ist am Nürer, aber das ist ja nicht von mir, von mir. Natürlich schreibe ich mir den Jährigen, der das Wien, Kater mit Tre, Schumzin, Katror mit Tät, Piestin, Dü mit Tre, war es mir. War es Krim këto shumëzimin e këtyre dy thuesave të parë. Katër të tretat shumëzim, katëror mbi tetë. Është e barabartë. Katër, katëror, katër herë, katëror, katër, katëror, mbi tre herë tetë, 24. Pjesëtim, dy mbi tre, varas mbi një. Tani, kemi përpjesuar dy thuesat. Thuesin e parë e nëmë si qashtë, pjesimin e këthejmë në shumëzim, dhe thuesin e dytë e zmësojmë me të anasjelë. E kemi 4, 4 orë, bi 24, shumëzim 3, bi 2, varës me 1. Këtu, und du bei mir, doch bei prima, 4, 4 Uhr, 3, ja, wir haben gut, dünne Lied. Dünne Lied, 4 Uhr. Und wie ist der 4 Uhr, du bist der Tät. Was mit? Nie. Dann ist schon so mit, du bist der Tät, was du an, und dann kann auch du bist der Tät an dir, ich gehe mit dünne Lied, 4 Uhr. Manas njëherë 28, përmejnë 28. Tani, pjestojme për një jetër atë, 4 orin dhe, ne tje 4 orin, manas 28, pjestim për 12. 28, pjestim për 12, me 4. 4, 8, 4, 1. Atëre nga alternativa, tërkojmë alternativa. Ba. Ka që lidhën edhe me këte ushtrim. Pra, vlera e katrorit në këtë rast në doli e barabart me katër.